Çka është fejesa? Fejesa është premtim, nuk është martesë, nuk është nikah. Ky i ri i fejuar dhe kjo e re e fejuar nuk kanë të drejtë çdo gjë. Nuk ka të drejtë as t'i flet për dorë, po janë të fejuar. Fejesa është vetëm premtim. Hala nuk është bë nikahu. Hala nuk është bë martesa. Fejesa çka është? Premtim, dakordim. Ne ty kemi me ta dhënë vajzën. Në rregull. Në momentin që bëhet fejesa, atë vajzë ma nuk ka drejt me e lyp dikush tjetër. Sot ajo vajzë është fejuar, ma nuk guxon me e lyp dikush tjetër. E ka të ndaluar, deri sot ka pas të drejt me e kërku gjithkush. Ama prej momentit që fejohet ma nuk guxon me e lyp dikush. Për çfarë arsye? Ajo ma është e fejuar, e premtuar për dikan tjetër.